Kjo bim quhet lumturia e malit dhe shëron pothuajse gjithçka. Rigoni është një nga bimët më aromatike me një shije të veçantë dhe një përbërës tipik i kuzhinës mezetare. Përveç shijes fantastike, kjo erës është gjithashtu një burim i shkëlqyer i disa elementëve thelbësor për shëndetin. Në fakt, rigoni ka qenë një ilaç popullor i skaluarës, pasi ai ka veti analgjezike, antiinflamatore, antiseptike, antibakteriale të tjerë. Rigoni gjithashtu stimulon sistemin imunitar dhe mund të shëroj shumë probleme në organizëm nëse pihet në formën e çajit. Rigoni, vaj rigonit është gjithashtu shumë efektiv në luftimin e çrregullimeve të tretjes. Gjithashtu ai është një vaj masazhi kundër celulitit. Megjithatë, përdorimi i vajit esencial të rigonit nuk rekomandohet për fëmijët, gratë shtatzana dhe epileptikët. Si antioksidant, rigoni përmban një numër përbërësish të cilët ndihmojnë në shkatërimin e efekteve të stresit oksidativ në qelizat e trupit. Rigoni ka aktivitet antioksidues më të lartë se mollët ose boronicat dhe ndihmon në përmirësimin e metabolizmit tek njerëzit me yndyrna të larta në gjak. Vajrat përbërës tek rigoni, timoli dhe karvakroli e bëjnë ato një antibakterial dhe antifungal shumë efektiv, veçanërisht organizmat që prekin sistemin tretës si kandida dhe baktere si giarda dhe stafilokoku. Rigoni përmban një sër vitaminash dhe mineralesh duke përfshir vitaminën K, e cila është e mirë në shëndetin e gjaku dhe të kockave, magnezin, i cili ruan balancën e sheqerit në gjak, hekurin, mban oksigenin në gjak dhe kalciumi i cili ndihmon në shëndetin e kockave, muskujve dhe funksionin e nervave. Sipas të dhënave të fundit, rigoni ka veti antikancerogjene pasi bllokon rrugët e zhvillimit të tumoreve. Përveç aromës së fortë, gjethet e rigonit përmbajnë 40 përbërës aktiv mjekësor. Këto gjethe janë një kurë tradicionale në mjekësim popullore. Ndërkohë, shumë studime klinike kanë vërtetuar dobinë e madhe dhe rëndësinë shëndetësore të këtij çaji mrekulli. Nga të dhënat, studiosit kanë zbuluar se shumë prej përbërësve aktiv të rigonit i përkasin kategorisë polifenoleve, flavonoidëve dhe anthocianinëve, që njihen për aftësinë e tyre antioksiduese. Antioksidantët mbrojnë qelizat nga radikalet e lira, të cilat janë kimikate të paqëndrueshme që formohen nga tretja problematike. Ato gjenden në lëkurë kur jemi të ekspozuar në rrezet e diellit apo tek organet kur ekspozohen ndaj toksinave mjedisore të tilla, edhe si tymi duhanit. Me kalimin e kohës radikalet e lira dëmtojnë qelizat, membranat e tyre dhe ADN-n. Ato mund të rrisin rrezikun e sëmundjeve kronike të tilla si kanceri apo dhe sëmundjet e zemrës. Për vite me radhë, rigoni është përdorur në formën e çajit dhe për të kuruar dhimbjet e kokës, artritin, krizat e stomakut dhe problemet me tretjen. Si të përgatisim një çaj rigoni të shëndetshëm? Ju mund ta përgatisni çajin me gjethet e njoma ose të thara të rigonit. Grirja ose shtypja e gjetheve përpara përgatitjes së çajit ndihmon në çlirimin e shumë prej përbërësve kryesor të rigonit në ujë. Shtypni 3 lugë çaji me gjethe rigoni ose 1 lugë çaj me gjethe të thata dhe hidhini ato një filxhan me ujë të vluar. Mbajini për 5 deri në 10 minuta. Çaji i rigonit mund të jetë i hidhur, por nëse ju dëshironi mund të shtoni pak mjalt dhe shija e tij do të ëmbëlsohet. Vlerat dhe vetitë e çajit të rigonit. Kuron virozat dhe gripin. Rigoni lufton virozat dhe shkurton kozgjatjen e gripit që ka simptoma si temperaturë lartë, koll, dhimbje koke të vjella, mungesë oreksi, dhimbje trupi e të tjerë. Përmirëson shëndetin e zemrës. Kjo bimë aromatike është një burim i shkëlqyer i kaliumit, një përbërës tepër i rëndësishëm i qelizave dhe lëngjeve trupore. Kaliumi mban nën kontroll ritmin e zemrës edhe tensionin e gjakut kur organizmi përballet me sasi të larta të sodiumit. Antioksidantët që gjenden tek rigoni ndihmojnë në parandalimin dhe riparimin e dëmeve të shkaktuara nga stresi dhe sëmundjet e zemrës. Për më tepër, rigoni është një burim natyral i acideve yndyrore omega 3, të cilat ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Pini një filxhan me çaj rigoni në ditë dhe do të përmirësoni shëndetin e zemrës. Ndihmon shëndetin e stomakut. Sipas të dhënave, rezulton se kjo bimë është burim shumë i mirë për minerale si magnezi dhe kalciumi, të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e mureve të stomakut. Lufton radikalet e lira.
Një studim I publikuar së fundmi zbuloi që ekstraktet e rigonit përmirësonin dhe rimëkëmnin organizmin nga dëmet e shkaktuara nga radikalet e lira. Lufton mikroorganizmat e dëmshëm. Çaji I rigonit ndihmon në parandalimin dhe ngadalësimin e rritjes së mikroorganizmave të dëmshëm. Një studim I publikuar së fundmi zbuloi se përbërësit e gjetheve të rigonit kishin vlera të rëndësishme dhe luftonin ashpër rritjen e infeksioneve dhe përhapjen e inflamacionit. Trajton dhimbjet muskulare. Rigoni njihet për aftësinë e çlirimit nga dhimbjet dhe spazmave muskulare. Nëse vuani nga probleme të tilla, pini çaj rigoni dhe dhimbja do të pushojë për pak minuta.